në kushtet kur gjykata kushtetuese shpalli si antikushtetues vendimin 377 të transferimit të pronës, automatikisht gjithë veprimet e kryetarit bashkisë në lidhje me pronën e teatrit kombëtar kanë rënë, janë nul dhe janë bërë në kundërshtim me ligjin, duke përbërë në këtë mënyrë konsumimin e të gjithë veprave penale për të cilën ne kemi administruar me gjithë kallëzimet tona penale. Nga ana tjetër, ne argumentuam sot duke sjellë provat e reja se si nuk ka patur një konkurim, se si projekti ka dal i paracaktuar, është i njëjti projekt që ka filluar të punohet sipas deklarimeve të vet Bjarke Ingrës, i cili është i kallëzuar nga ne, dhe kur argumenton se kanë filluar punimet që në 2016-ën, është i njëjti projekt që Shoqëria Fusha SHPK e pagoi dhe e paraqiti në ofertën e pakërkuar, është i njëjti projekt i cili u përfshi në ligjin special, është i njëjti projekt i cili gjoja u bë tenderi i korrikut të 2020-ës, është i njëjti projekt korruptiv dhe jo i dal nga një garë e drejtë si përcakto ligji, i cili u bë dhe si bazë e lejes së ndërtimit që u dha me datë 25 qershor.